Radio France, një ndër stacionet radiofonike ndërkombëtare më të dëgjuara në botë me rreth 60 milionë dëgjues në vitin 2022, i ka dedikuar një artikull vendit tonë duke quajtur Shqipërinë një destinacion trend dhe të lirë për të vizituar. Philippe Lefebvre shkruan për Shqipërinë duke përshkruar ambicien e vendit tonë për antarësim në Bashkimin Evropian, dhe gjithashtu për faktin se askush në vitet 90 nuk do ta besonte se Shqipëria do të kishte një zhvillim të tillë duke u kthyer në një nga destinacionet më tërheqëse turistike në Europë, duke konkuruar kështu edhe Italinë dhe Greqinë me çmime të arsyeshme. Në artikullin e saj, Radio France shkruan se Shqipëria, e cila ishte për 50 vite një ndër vendet më të izoluara në botë, sot mund të ofrojë ture në kryeqytet ku mund të zbulohen gjurmët e diktaturës Enver Hoxhës, duke nisur me bunkeret e instaluara në qendër të Tiranës që janë shëndruar së fundmi në Galeri Arti. Media franceze ju sugjeron lexuesve të saj që të vizitojnë Muzeun Kombëtar të Përgjimeve, e njohur si Shtëpia me Gjethe, ku agjentët e sigurimit, policia sekrete, mund të ndiqnin veprimet e përditshme të 40.000 familjeve në kohën e diktaturës. Sipas Radio France, të zbulosh Shqipërinë është shumë e thjeshtë, pasi vendi nuk është shumë i madh. Ju mund të arrini shpejt nga plazhet e Adriatikut në malin e Korabit që arrin lartësinë 2753 metra. Në artikull sugjerohet gjithashtu vizita në Berat, qyteti i cili është klasifikuar si vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s, i njohur ndryshe edhe si qyteti i një mbi një dritareve. Së fundmi, përpara se të arrini në portin e Durrësit dhe plazhet e qytetit, mos humbisni të zbuloni vendollin antike të Apollonisë, të themeluar në vitin 588 para Krishtit, aseti numër 1 i vendit, shkruan media franceze. Sipas Radio France, të kalosh një javë në Shqipëri nuk kushton shumë. Ju mund të gjeni akomodime me 60 euro për person. Përsa i përket hotelit me pamje nga deti, çmimi më i lartë arrin në 90 euro nata. Gjithashtu, ju mund të provoni dhe shijoni specialitetet vendase si byrekët, djathrat dhe verërat e ndryshme.